Në të vërtetë një ditë e dhimbshme, kjo e largimit nga jetat gjeniut të letrave tona dhe i shprengu shëllimet më të ndjera familjes, por edhe gjithë shqiptarëve për këtë humbje të pazëvendësueshme. Të dashur motra dhe vëllezër demokrat, qendrestar të rrugës së shpresës, hera e fundit që kam qenë në Shqipëri ka qenë në muaj prill, para disa muajsh pra. Dhe që atëherë ne kemi patur dy fitore shumë të rëndësishme. E para fitore në përballë drejtësisë të dy këto fitore të përballë drejtësisë së kapur të rilindjes. E para ishte legitimiteti i forcës sonë politike, legitimiteti juridik dhe sot jemi zyrtarisht forca drejtuese e opozitës. Dhe e dyta, konfirmimi se mandati i liderit të opozitës me gjithë izolimin e tij në burg nuk do të preket. Dëgjojmë apo jo? Këto fitore, si dhe protesta juaj e përnatshme, prej gati 200 ditësh, e kanë tmerruar Edi Ramën dhe Rilindzin. I kanë çorientuar ata. Çlirim, dëgjojmë apo jo? I kanë tmerruar Edi Ramën dhe Rilindasit, i kanë çorientuar ata, i kanë nxjerr nga binarët, por në të njëjtën kohë i kanë bërë dhe më të rrezikshëm. Dhe te ky rrezik duhet të ndalem sot. Te takimi që sot Edi Rama dhe ministrja e vetë shëndetësisë patën me profesorët dhe drejtuesit e QSUT-s. Një takim të cilin do ta quaja kopzli. Po pse kopzli? Sepse fjalimi në intonacion, në përmbajtje, në qëndrim, më kujtoj 100% pjalimet e qoftë lagut e nverë në plenumet fankeqe, në ato pjalime kur ai nxirrte dhe dënonte grupe armiqësore. Përmje këtë sot nga Ministre e Shëndetësisë dhe në Kryeministri, u përdorën fjalët grup kriminal, vatër infekcioni, kanceri sistemit shëndetësor, dhe këto jo njëherë, këto cilësime u përsëritën çdo 2-3 minuta në fjalën e Boratit. Shoqëruar me demagogjin tipike të rindjes, si pas të cilës në QSUT në këto 10 vjetë që kanë bërë mrekulli, si kur që kanë ndërtuar spitale, si kur nuk mungojnë medikamente, si kur kanë ardhur pajisje të reja, pajisje, si ajo pajisje kobaltit, që qëndroj koridoreve të spitalit, deri sa kaloj gjysmë jeta e kobaltit radioaktiv dhe doli jashtë përdorimit, pa u vënë asnjë ditë në punë. Prap, pati paturpsinë Edi Rama të bënte krahasim midis QSUT-sh dhe spitaleve evropiane. Përgojoi edhe emra të nderuar të mjekëve shqiptar, të profesorëve tan, duke i ngatruar me përçapjet e veta, ky demagog i paturpshëm. Ndërkohë, mjekët aty në sallë i përçmoi, duke i quajtur shërbëtor dhe duke ju drejtuar me një ton fiks, sikur po i drejtoi vasalëve dhe sklevërve, më keq se shërbëtorëve. Po kush është ky pashkoll? Kush je ti, more Edi Rama? Mor zhgaravitës. A e di ti se midis atyre mjekve në atë sallë ku ti fole sot, kam mjek me vit të gjithë ata, kam vit e shkolle më shumë se ti dhe se ministra jote dështuar bashkë. Si mund të kërcënosh ti more mjekët me ligje mesjetare? Si mund të ndalosh ti ekonominë e tregut, iniciativën private, ushtrimin e lirë të profesionit? Si mund të kërcënoj ky i pashkoll mjekët me burg, me eqe licenca, po me të drejtë ushtrim profesioni, po me këtë do t'i kurosh ti shqiptarët, mori pa mend, ti në 10 vjet dhe bove 1.000 mjek nga Shqipëria, e ke lën vendin me 1.000 mjek për 1.000 banor, i ke lën mjekët në refe, në dorë i ke lën të pacientët në refe, në dorë të mjekëve të dalë në pension, se nuk ka ku shikuron. Kam një fjalë për ata profesor të mi dhe kolegë që ishin sot në salë, turp, vetëm turp të kemi, mund t'i them mjekve dhe infermierve që duruan atë fjalor rruga qëror, deni grus të Edi Ramës, dhe nuk u ngritën për të nxjerrë nga salla me domatet të prishura. Turp edhe mi math akoma për ta që duar të rokitën në përfundim. Kam një kërkesë sot, jo për ju që jeni këtu, po për të gjithë shqiptarët. Të ma, ndoshta është e vetëmja e para dhe e fundit të erë që do bëj një kërkesë të tilë. Të marin një orë nga jeta e tyre, dhe të dëgjojnë fjalimin e sotshëm të Edi Ramës dhe të Albana Koçiut. Të dëgjojnë njëkohësisht edhe fjalimet e Enver Hoxhës dhe të Lenka Çukos, kur dënonin pjesëtar të grupeve armiqësore në ushtri, në kulturë, në naftë.
dhe jam i sigurt se do dy fjalimet do të gjeni të ngjashëm si pika uji. Edhe Enveri përdorte të njëjtin fjalor denigrues ndaj atyre që i quante armiq, dhe nga ana tjetër mburej se partia kishte bërë jetën e shqiptarëve parajs dhe Shqipërinë kishte bërë baçë me lule. Kur dëgjoja fjalimin e sotshëm të Edi Ramës dhe të Albana Koçiut, dhe kur ta dëgjojnë shqiptarët këtë fjalim, do të kuptojnë se nuk jemi duke shkarë në një diktaturë, po kemi përfunduar në një diktaturë. Do ta kuptojnë se janë ngritur bijtë e etërve, po aq të egër, po aq diktator, po aq mizor sa etërit e tyre. Do ta kuptojnë se në qoftë se shqiptarët vazhdojnë sot të ulin kokën, diktatura do bëhet gjithmonë më e ashpër dhe situata e tyre do të bëhet gjithmonë më e pashpresë. Prandaj, ju ftoj të gjithëve së bashku, që me Partinë Demokratike, me Sali Berishën, të ngrihemi dhe ta përmbysim edhe një herë diktaturën komuniste që është instaluar sërish në Shqipëri dhe të sjellim shpresë në shqiptarëve. Të jeni të bindur se të bashkuar ne do t'ja dalim nëse fitoria është e afërt. Fitore, fitore, fitore.